Dyqanet e shumta në të gjithë vendin ofrojnë ulje të çmimeve përveç mbathit gjatë ndryshimit të stinëve. Kamera e radio televizionit Skan ka qenë e pranishme në një ndër rrugët kryesore të kryeqytetit, ku edhe numri të tilla subjekteve është i lartë. Mirë po qytetarët e pyetur për këto ulje çmimesh janë shprehur skeptik nëse ato janë reale. Shpeshherë ofertat me ulje të konsiderueshme përdoren nga tregtarët abuziv si mjet për të tërhequr klientelën. Varet nga vendet, për shembull ka 2-3 dyqane që janë reale, pastaj të tjera ato çmim që i ka pas para rrezik mos i kanë shtuar më shumë. Në përgjithësinë të gjitha kanë janë ulje çmimesh ose me skonto, por realisht to skontot janë për disa gjëre për gjithë mallin, siç vjet në reklamë. Asnjëherë s'ka qenë. Sepse ai mund të ketë patur një çmim katastrof. Edhe normalisht që do të bësh edhe për 100, po çmimi është po aty. Unë smerem me vesh mathi me të drejtën, edhe kështu që ata thon 70, 30%, 50%, ku diu. Nuk merrem me vesh mathi. Qytetarët gjithashtu thonë se pjesën më të madhe të veshmbathjeve ata i blejnë në tregjet e mëdha, ku dhe çmimet janë më të volitshme. Është ditur fakti se një pjesë e konsiderueshme konsumatorëve preferon të blejnë mallra të përdorur duke u tërhequr nga çmimi i ulët, por edhe nga cilësia. Ky fakt vërtetohet edhe nga të dhënat e Institutit të Statistikave, ku në 5 vitet e fundit ato shënojnë gjithnjë rënje. Nëse marrim në konsiderat rrëmujorin e fundit të vitit 2013, për këtë indeks shënohet rënje me 20% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. E blejmë treg që uzion Dinamo atje. Varet ose në treg ose në dyqan, varet se ku të ndali përpara, do të thon kush më pëlqej mua, nuk është se jam shumë afeksionuar mbas dyqaneve se o duhet ta blej dyqanin ska. Varet sipas rrobave dhe çfarë pëlqen. Zakonisht përdorim edhe këtë e bajnë ose elemente ndryshëm në internet që janë për blerje online. Megjithatë mund të gjenden edhe disa tregtarë që pretendojnë se ulja e çmimeve që ata aplikojnë është reale dhe vjen si pasojë ndërrimit të sezonit. Kjo mas merret për të mos mbajtur mall stok në magazin. Ne aktualisht në dyqanin ton kemi një promocion i cili është zjat për 10 ditë nga data 11 deri në 21 prill dhe përfshin 20, 30 dhe 50% ulje. Këto ulje janë reale dhe në datë 22 të gjitha këto ulje do kalojnë me çmimin fillestar. Domethënë ky promocion zjat thjesht 10 ditë dhe i përket pjesës periudhave të festave me që përpresim Pashkët. Në përgjithësi mund quhet si middle season, diçka e tillë. Koleksioni që është në dyqan në këtë moment është i gjithë i Spring Summer 14 dhe është i gjithë koleksioni i ri. Një pjesë e koleksionit është me promocion që sapo e theksova që zgjat vetëm 10 ditë dhe mbas këtyre 10 ditëve në datë 22 prill i gjithë koleksioni vazhdon të jetë me çmimet fillestare. Do të thonë vazhdon të rrjedhën e saj. Në momentin e parë që futesh, të jepet ideja që këtu ka çmime të shtrenjta, por nuk është e vërtet, sepse këtu mund të gjesh t-shirt që nga 690 lekë e deri në 3190 lekë, 3990 lekë. Me pak fjalë, në këtë dyqan gjen për të gjitha shtresat e popullsisë që është në Tiranë dhe jashtë Tiranës, sigurisht sepse vijnë dhe nga rrethe që bëjnë blerje këtu. Ndoshta çmimet e larta dhe cilësia e ulit që ofrohet nga produktet e tregtuara në vend bën që shqiptarët të jenë gjithnjë më të prirur drejt mallrave kineze dhe turke në tregje. Në disa raste kur kërkohet cilësia, konsumatorët orientohen drejt tregjeve me mallra të përdorur.